Këtojnë su tani tre personajë, të flasim pak për të ardhmen e arsimit në Shqipëri, ata quhen Arbi Agaliu, Selami Xhepa dhe Ledina Mandia. Ju e kuptoni që jemi në vjesht, zonja zotrin, jemi në vjesht dhe vjeshta zakonisht i përket shkollarve. Arsimi i parë universitar ka filluar në datën 17 shtator, universitetet fillojnë në 15 tetor, pra duan pak a shumë edhe një muaj apo jo. Po ndërkohë këto të fundit janë në kulmin e përgatitjeve. Dje në 20 shtator është mbyllur raundi i dytë i zgjedhjeve të maturantëve për një vend në universitete shtetërore ose private. Këtë vit do të ketë dhe një raund të tretë dhe të fundit në fillim të tetorit. Dhe ndërkohë debati për vitin për arsimin sapo është hapur edhe këtë sezon. Përse ka rënë arsimi shqiptar, arsimi në Shqipëri, pyet dikush? A ka rënë apo është rritur cilësia në arsimin e lartë një vit pas përfundimit të akreditimit anglez? Mund të pyesë dikush tjetër. Ne në këtë emision të zonë e lirë, që kemi patur gjithmonë traditë dhe temë arsimin dhe universitetin, në fakt nuk do donim ta lini me kaq këtë debat. Për këtë, unë kam ftuar sonte tre personazhe në studio, profesorin e asociuar Arbi Agaliu, Arbi Mirbroma. Mirbroma, faleminderit. Selami Xhepën, tashmë i kthyer jetës akademike, ish deputet. Mirbroma. I kthyer jetës akademike si dekan i fakultetit të ristrukturuar në Universitetin Evropian Tiranës. Gjithashtu Arbi dhe ju jeni administratori juve të siç thash, si dhe një zonjë juristen Ledina Mandia, doktore shkencave. Për gjithë ju që thoni ku e keni parë të zonjën, ku e keni parë? Të keni parë ka përshtypjen një vit më parë, sepse Ledina Mandia ju keni qenë zëvendës kryeministre e një qeverie, po themi të përbashkët, ku kryeministri nuk ndryshoi, po shumë ministra ndryshuan erdhën nga opozita. Dhe ju keni punuar 6 muaj rresht me një kryeministër dhe para se të fillojë bisedën për arsimin në Ledina më shuan një kuriozitet. A takuan ndonjëherë Tiranën ato kohë 6 muaj që punuat që ishit zëvendësi e tij apo jo asnjëherë? Mendoj se nuk ka rëndësi, sot kemi ardhur të flasim për arsimin e lartë. E di, po ky është një kuriozitet i vogël fare. Nuk doni ta thoni. E kemi patur ndonjë kontakt kështu punë fizik me ta apo fare? E rëndësishme është që ne punuam për të siguruar zgjedhje të lira dhe të ndershme për qytetarët shqiptar. Zilat ishin apo s'ishin? Ne dolëm me një raport në fakt. Dakor. Megjithëse keni dëshirë po e lëmë kaq. Në fakt mund të jetë temë me një bisedë tjetër dhe jo sonte. Në fakt Ledina Mandia, ju jeni një lektore e njohur e jurisprudencës, këshilltar juridik e ish presidentit Nishani, ish avokat e shtetit, dhe siç thash, keni punuar në periudhën e zgjedhjeve 2017 si zëvendës kryeministre. Po filloj me ju Arbi. Ju keni qenë pedagog, Arbi, drejtues departamenti, zëvendës rektor dhe prej 1 janarit jeni administratori i Universitetit Evropian Tirana, si që jeni shprehur zyrtarisht në finalizimin e përshtatjes së UET me ligjin e ri të arsimit të lartë që kërkon pa përjashtim si për universitetet shtetërore, ashtu dhe për ato private, dhe shkollat e larta të administrohen nga ekonomist dhe jurist. Ekonomist ose jurist? Ose jurist. Çfarë përfaqëson në aspektin e administrimit të institucioneve Arbi, të arsimit të lartë, kjo moment për arsimin në Shqipëri, dhe të UET-ja konkretisht? Ku ligji detyron që jo pronarët, por profesionistët dhe drejton këtë sektor, është me detyrim, apo është fakultative? Atëherë, Universiteti Evropian i Tiranës është në vitin e tij 12 dhe besoj që ishte koha, shoqëruar kjo dhe me faktin që në 1 janar hyri në fuqi, le të themi, ligji ku e ndante qartësisht pronësinë nga administrimi nëse pronësia nuk ishte ekonomist ose jurist, pra duhej që administratori i një universiteti të ishte ekonomist ose jurist dhe të kishte 7 vjet në këtë lloj profesioni. Fatmirësisht, Universitetin Evropian të Tiranës kam që prej vitit 2011, ashtu sikur se ju e përmendët, vin nga një le të themi aktivitet akademik. Kam drejtuar departamentin e financës, si përgjithë departamenti, drejtori i shkollës së doktoraturës dhe zënës rektor së fundmi. Pra, kushtet u poqën që dhe në Shqipëri të vi dhe ka ardhur momenti ku korporatat të marrin në dorë le të themi drejtimin e tyre dhe pronësia tashmë të shkëputet në aktivitetin e përditshëm nga administrimi, pasi është e pamundur që pronësia të ketë ftohtësinë e duhur për të marrë vendimet të përditshmërisë. Pronësia drejton, le të themi, bordin e administrimit dhe jep strategjitë e saj dhe kërkon llogari në fund të periudhës përkatëse, por aktiviteti i përditshëm do absolutisht profesionist të fushës caktuar. Një shprehje thotë që punësojmë njerëz për të pronësia punëson njerëz për drejtuar dhe jo për të treguar çfarë duhet bëjnë.
Kështu që besoj që kjo lloj filozofie në korporatat shqiptare duhet gjithmonë më tepër të zëri vend dhe të marrë peshë, sepse ndryshe nuk ka, le të themi, efikasitet dhe eficiencë. Universiteti Evropian i Tiranës kishte ndërmori dy reforma. Një reformë e cila sapo do thot tani, më fal Arbi, kjo do thot tani ta bëj mohabeti pak më të thjeshtë se do thot tani që Eri Çili për shkakun nuk kam guxim të vitë afrohet dhe thot për shkakun duhet bër kjo, duhet bër ajo, sepse e vendosni ju gjëra që bën. Eri Çili mund të vitë afrohet, por jo, kur them të afrohet e them simbolikisht, por kuptimin që sfutot me hundët, siç ndoshta mund të ketë bër përpara. Atëherë për të qartësuar diçka. Universiteti, një administrator universiteti ka përgjegjësi nga ajo në administrimin e tij. Kështu që pronësia është një këshilltar i mirë i çështjeve të caktuara, por absolutisht përgjegjësia dhe vendimarrja e ka administrimi me, le të themi, gjithë strukturat përkatëse. Në këtë kontekst, Universiteti Evropian i Tiranës, le të themi, finalizoi dy reforma të rëndësishme. Një reformë ishte pikërisht kjo, kalimi i pronësisë dhe i administrimit nga pronësia nga drejt vetë korporatës, dhe universitetin tonë ndodhen zgjedhjet së fundmi ku pozicione drejtuese, le të themi, u rimorën nga profesionistë të cilët vinin nga vetë korporata, dhe reforma e dytë ka të bëjë me faktin e hapjes së degëve dhe profileve të reja në universitet, fakulteteve të reja, ku ne tashmë jemi zgjeruar me profile degë të reja, le të përmend. Ma tha dhe javën e kaluar, kisha çilin këtu bashkë me sinisin. Kështu që në këtë kontekst ne po shkojmë drejt finalizimit të reformave thelbësore, të cilat duhet absolutisht i gjithë tregu i arsimit të lartë. E pra, po, apo ndodh kjo gjë apo jo? Pra qoftë duhet të jetë kjo që ndodh, apo ndodh universitetet e tjera private edhe publike? Është përgjegjësi e enteve shtetërore që të verifikojnë këtë lloj gjëje. Pra është detyrim ligjor atëherë. Patjetër, ne bëjmë detyrim ligjor që duhet të jetë administratori. Në institucione publike patjetër, sepse atje i emëron vetë ministria dhe kjo ka krijuar konflikt, siç e keni parë. Po te private, konflikti midis administratorëve dhe rektorëve. Po pra, po. Siç e keni ndjekur në universitet. Ndërsa në universitetet private duhet ta kontrollojë ministria pastaj. Kështu që në këtë kontekst ne bëjmë të gjitha përpjekjet mbas pse po mund të akreditimin anglez, mbasi certifikuam cilësinë e universitetit nga akreditimi anglez dhe kjo është mëse verifikueshme të gjitha sajtet apo dokumentacionet zyrtare. Kaluam tashmë në një fazë tjetër ku certifikojmë dhe administrimin e institucionit sipas parimeve të qeverisjes korporative. Kështu që në këtë funksion apo në këtë kontekst, Universiteti Evropian i Tiranës tashmë përmbushi apo plotësoi reformën dhe mundohemi që të jemi të lobojmë apo të jemi prezent dhe në jetën shoqërore ku dhe le të themi partnerët universitetet e tjera ruajnë të njëjtat cilësi dhe standarde, qoftë në anën akademike apo dhe në anën menaxheriale. Kështu që është një emir publike në fund të ditës, nuk ndahet është shtet apo është privat kush ofron këtë shërbim. Pikërisht. Është një emir publike, kështu që të gjithë jemi të interesuar që cilësia e kësaj emire publike të rritet ndjeshëm për të ardhmen e këtij. Bukur. Ledina Mandia, ju jeni një akademike me përvojë, keni kryer detyra shtetërore dhe publike dhe ktheheni në jetën akademike duke drejtuar Departamentin e Ri të Shkencave Juridike në UET. Çdo thot ky moment, Ledina, në formimin juridik në Shqipëri, ku ky vend, duhet thënë, dhe është më aktuale se kur, zihen nga debatet e reformës drejtësi, veting gjithandej pafund, pra çdo thot formosh jurist për nesër në epokën e reformës së drejtësi, që duhet thënë është kthyer në një tortur. Çdo ditë ne kemi një lajm makth. Një makth i papar, pra trosh më bëti për ta thënë thjesht për një publik që po na ndjek tani në këtë orë dhe që zot lodhet. Unë nuk e kuptoj se si mund të jesh sot print për shembull dhe ti thuash fëmijës dëgjoj, mirë është të shkosh në juridik. Duhet pak një çmenduri, duhet pas se çfarë po heqin gjyqtarët, me cilve mund të ketë njerëz shumë të ndershëm, prokurorët, gjyqtarët, avokatët, gjithë sistemi në fakt. Atëherë Çani, është e vërtetë që unë vim nga akademia fillimisht, sepse kam filluar në akademi në moshën 21 vjeç, që në bankat e shkollës, dhe kam shërbyer për 11 vjet, që në vitin 2007 të punoja për administratën publike në detyrën e avokatit shtetit, për arbitrazhet ndërkombëtare. Dhe pasi punova për 8 vjet, isha edhe këshilltare e zotit Nishani, dhe bëra edhe shërbimin publik që më detyrohej edhe në kuadër të zbatimit një marrëveshje politike. Por të mirë publike që ishte për siguruar zgjedhjet lira dhe të ndershme. E kam zgjedhur profesionin e akademisë në atë moshë, sepse kam dëshëruar gjithmonë që të kontriboj në edukimin e brezave të ri, sepse më dukej që kishte një rëndësi shumë të madhe, që në vitet 92, kur kam mbaruar unë shkollën e mesme, kur sistemi i drejtësisë vinte nga një literaturë komplet e mangët, nga një sistem drejtësie ku drejtësia është mohuar, edhe kuptohet që një rëndësi shumë të madhe kishte edhe formimi i brezave të ri, sikur ishim edhe ne vetë. Kuptohet që sot jemi në një kohë
të largët nga vitet e para, pra nga vitit 92, por jo edhe shumë e largët. Mendoj se drejtësia nuk duhet ishte këtu. Megjithatë, gjithmonë kemi përkrahur një reformë drejtësie, por kuptohet sipas një standardi ndërkombëtar, sipas një standardi europian. Duke pasur në konsiderat që sot Shqipëria është e andarsuar në shumë organizata ndërkombëtare dhe ka ratifikuar shumë konvente ndërkombëtare. Në këtë kuadër, unë mendoj se rikthimi në akademi dhe dhënia kontributit për edukimin e brezave të rinj. Dhe se rogur thonë rikthimi në akademi, ta kuptojnë njerëzit që fjalën rikthimi në shkollë. Po, në universitet, në mësimdhënie. Në ambient akademike, po. Në ambientin akademik, pikërisht në kuptimin kur po bëhet një reformë e madhe në drejtësi, të cilën e dëshirojnë të gjithë shqiptarët, por kuptohet që shqiptarët dëshirojnë një reformë sipas standardeve europiane ndërkombëtare. Sipas një standardi ku duhet ketë një drejtësi dhe një proces të ndershëm. Kuptohet që kjo reformë në drejtësi do të krijoj hapësirën që shumë student në të ardhmen të japin kontributin e tyre të bëhen pjesë e këtij sistemi të drejtësisë. Kuptohet që UED ka vite që nxjerr breza juristësh, gjithashtu ka realizuar edhe atë aspiratën që të kishte edhe magistrat, pra ka student të diplomuar nga UED. Magistrat, pra thaj se kuptojnë, do të thotë? Janë persona të cilët kanë mbaruar studimet në jurisprudencë, kanë konkuruar në shkollën e magistraturës, dhe më pas ato do të emrohen në gjyqtar ose prokuror. Prokuror, bugur. Kështu që kjo vjen si rezultati një cilësie të një shkolle juridike. Dhe mendoj se kjo është realizuar falë pikërisht edhe kontributit të pedagogve në vite në Universitetin Europian të Tiranës, të cilët janë persona shumë të nderuar, pedagog të diplomuar në Shqipëri, por të diplomuar edhe në Universitetet Europiane. Por tashmë kemi një sipar të ri. Pretendojmë që të çojmë cilësinë më lartë. Në qoftë se në vitin 92 nuk ishte jurist të formuar me ishin të ashtu gjuhet të plepare. 6 mujorë. Jo vetëm Çani. Nëse ajo ka mbesë simbolik. Jo vetëm Çani. Do të thonë kishte edhe jurist me shkollën që quhej Shkolla Komuniste. Ajo ka mbetur si legjend. Ne pretendonim të ngrinim një shkollë drejtësisë në nivelin europian. Dhe mendoj që gjatë këtyre viteve është bërë shumë në këtë drejtim. Ka breza të shkolluar jashtë që japin kontributin sot në UED. Janë doktor, janë asistent profesor, ka dhe profesor. Po çton pra në UED? Studentët në UED sot kërkojnë cilësinë çani. Dhe cilësia kërkon pikërisht edhe kontributin e atyre që quhen jurist profesionist të ndershëm me integritet. Dhe pikërisht edhe ardhmja e asaj që quhet edhe staf akademik në UED është jo vetëm doktrina, por edhe pjesëmarrja e praktikës në UED. Do të thotë që magistrat me integritet do të bashkohen në UED për të dhënë kontributin e tyre në formimin e brezave të rinj. Kjo është edhe ardhmja. Le të dinam, farqë të bezdis, ose të ndëpres, a ju diskutoni atje për shumë tani për vetingun, pra marrin pjesë studentët në çështjet e aktualitetit, çka do të bëjmë me reformën e drejtësi? Po patjetër, sepse studentët juridikut janë të parë në lëndë përkatës ku zhvillohen, me pedagogët përkatës zhvillojnë edhe tema të tilla diskutimit, biles në UET, ne së shpejti do të fillojmë të organizojmë workshope, forume për diskutuar edhe në lidhje me procesin. Gjithmonë një ligj kur bëhet, nuk dihet se sa i mirë është. Në momentin që fillon dhe implementohet, do të kuptohet se sa i mirë është ai. Kështu që ne po e shohim si proces dhe do të tregoj dhe koha se sa, do më thonë, efektiv ishin këto ligje dhe sa i mirë ishte kjo reformë. Pra, vërtet ka një ankth, po është dhe trendi, është dhe trend. Ndërkohë, Çani, ajo që ne do të themi, është ajo çfarë ofron UET për momentin. UET ofron, do më thonë, një diplomë sot të integruar, 5-vjeçare, e cila është një kërkesë sipas ligjit. Kuptohet që ofron një staf akademik të trajnuar jashtë, por edhe në Shqipëri. Gjithashtu ofron edhe një karrierë nga profesionist, pra ofron avokat, gjyqtar, të cilët do të fillojnë të japin kontributin për të formuar studentët në të ardhmen, të cilët do të bashkohen
Sistemi të drejtësisë. Faleminderit. Për më tepër që po ikin të gjithë edhe po ngelet edhe sistemi bosh ose sepse ka ngel gjykata të bosh në fakt. Do të thotë tani që studentët janë ka dhe oportunitete të jashtëzakonshme. Sot juridikisht mund të jenë të vëzhguar. Kanë shanse dhe oportunitete të padiskutueshme. Plus që si industri në Shqipëri akoma nuk është e njohur, në fakt në Amerikë industria më e madhe sot në botë është industria e juristëve. Kështu që ne i mendojmë gjithmonë gjyqtar dhe prokuror, por në fakt gjithë jeta shoqërore është e përbërë nga administrata publike. Administrata publike. Është se nuk ka një vetinë administrata publike akoma. Akoma. Është e rëndësishme, por më tepër që është e politizuar. Selami Xhepa, faleminderit Mandia, ishte shumë sakt në shpjegimet tuaja. Selami Xhepa, ju jeni ekonomist i vjetër, akademik me përvojë, keni provuar sektorin bankar, shoqërinë civile, keni qenë kryetar i Berishës, keni qenë deputet. A mund të thoni sot si dekan Selami, sa të garantuar janë prindërit shqiptar sot i investojnë në Shqipëri për edukimin e fëmijëve të tyre në universitete shtetërore ose private, apo më mirë t'i çon jashtë shtetit, për shembull ju vetë ku i keni çuar fëmijët tuaj, Selami Xhepa? Djali im studion në vitin e dytë në master shkencor në Universitetin Evropian Tiranës. Ah, i dytë. Sigurisht po, patjetër. Dhe për më tepër zgjedhjen e ka bërë vetë sepse e paguan me paratë e veta, aktualisht është edhe në punë, kështu që o i pari? Ka dyshim. Djali i madh, ndërsa djali i vogël. Djali i madh është djali i madh, patjetër. I vogël ende nuk është në universitet. Jo, akoma. Dakor. Por sa i takon zgjedhjes së sistemit, le të themi, të edukimit në Shqipëri, nuk ka dyshim që sistemi arsimor në Shqipëri ka përjetuar një tranzicion më të rëndë ndoshta se sektorët e tjerë, është ndoshta në të njëjtin nivel siç ka dhe problemet e rëndësishme që ka sektori i shëndetësisë dhe në përgjithësi sektori i ofrimit të shërbimeve publike. Nga ana tjetër, sistemi privat i edukimit është një sektor i ri, është gati 10-15 vjeçar maksimumi, dhe është akoma një kohë shumë e shkurtër për të folur për një historik të madh apo të konsoliduar, por sidoqoftë, edhe në kaq pak vite, mendoj që ka qenë e mjaftueshme për të krijuar një track record, pra për të krijuar një lloj historiku, me të cilën ne mund të paraqitemi fjalëve publikut. Megjithatë, ai që e garanton publikun shqiptar nuk është se e garanton vetë universiteti, sepse ka një konflikt interesi. Nëse unë flas për UET-in, sigurisht që them që është më i miri, sepse punoj unë vetë atje. Por, ai që e garanton këtë janë organizata që merren me certifikimin, me vlerësimin, që shikojnë standardet, sa përputhen standardet e tjera. Dhe fatmirësisht, eksakt, dhe fatmirësisht. E para njëherë, dhe kryesore ishte që për herë të parë në Shqipëri, gjatë vitit kaluar, agjencia britanike akreditimit, dhe ndoshta ky ka qenë akti më i rëndësishëm dhe më pozitiv i qeverisë shqiptare në fushën e arsimit të lartë, që pajtoi, kontraktoi një kompani të paanshme, siç ishte agjencia britanike, për të parë nivelin e universiteteve, i plotësojnë si plotësojnë standardet. Një shqiptar në krye më duket. Jo, nuk ka pasur pedagogu shqiptar. Jo, ai ka qenë për reformën, ka qenë ekip. Ai ishte reformës, ka qenë ekip i reformës. Ky është ekip agjencia marr. Si e kishte ai reformën Selamis Europa? Arjan Gjonçaj. Gjonçaj. Arjan apo Adrian? Arjan Gjonçaj. Arjan Gjonçaj. Po. Ai pa i mbaroi punë. Natyrisht, ai ishte për të hartuar një dokument politik. Pra ai nuk vjen më në Shqipëri apo jo? Ai ka punë te tia, ai ka punë te tia, ai është një profesor i nderuar që jep në London. Pra kur themi akreditim nuk ka lidhje fare me Gjonçaj. Jo, ka lidhje me shqiptar. Ai ka lidhje me akreditimin ka bën me agjencinë QAA, që është një ndër dy agjencitë më serioze dhe më kredibile sot në botë. Kështu që ata kanë ardhur, e kanë bërë raundin e parë, ne si universitet ishim parë që u përfshim. Fatmirësisht, kjo ishte hera e tretë në fakt për ne, sepse duke qenë një universitet me një shumë vite pune, kemi patur akreditimet herpasershme dhe ne i plotësuam të gjithë testet që parashikon standardet që parashikon ligji shqiptar dhe ne ajo që kemi kërkuar është që të gjithë operatorët e tregut të nështrohen të njëjtën lloj procesi. Pra që kur qytetari vendos ta çojë tek UET-i, ta çojë tek publiku, ta çojë tek teatri me radhë, për këtë duhet lexoj një raport paanshëm. Dhe mjafton që të merret ai raport, këtë kemi kërkuar ne për herë. Që ne duam që edhe universitetet e tjera, kryesisht publike, sepse privatet në përgjithësi kanë kaluar gjithmonë në këtë lloj filtrash, në vrimën e gjilpërës, ndërkohë që universitetet publike, të cilët kanë më shumë se 80% të studentëve të Shqipërisë, nuk kanë kaluar asnjëherë asnjë lloj prove dhe testi. Kështu që kjo është një përpjekje e parë që po bëhet dhe ne dëshirojmë fort, edhe përshëndesim dhe përkrajmë fort. Ne si universitet përpiqemi që të përmirësojmë standardet tona e para për të shërbyer tregut punës, sepse kur vjen një student dhe kur vjen një prind, nuk është se harxhon vetëm tarifën që paguon. Harxhon 3 vite, 4 vite apo 5 vite, që janë vitet më të rëndësishme në jetën e një njeriu.
dhe që t'i japësh vlerë këtyre viteve, do të thotë që ti je i përgjegjshëm për ndërtuar një kurrikulum mësimore që përshtatet dhe shitet në tregun e punës dhe një diplomë, siç thotë edhe kryeministri her pas here, që për të punuar kamarier pastaj. Po një diplomë që t'i jap vërtet një mundësi, një oportunitet, një shans individit për ndryshuar jetën e tij dhe të familjes së tij. Kjo është edhe shqetësimi jon themelor. Universiteti jon këtë sfidë ka realizuar në mendoj në dy qasje. Qasja e parë ka qenë duke modernizuar kurrikulumin mësimor, pra programet, duke mos shkuar, po ta them me gjuhë banale, pedagogu gjithmonë me ca slajce që i mban në xhep, edhe të përsërisë të njëjta gjëra, por duke përditësuar dijen më bashkohore në auditore. Dhe e dyta, duke e matur veten tonë me universitetet e huaja, sepse ne kemi një program ose kemi shumë le të themi kontakte me universitetet perëndimore në kuadrin e programit Erasmus dhe më shumë se 200 studentë, tan 200-250 studentë shkojnë pothuajse në një semestër apo edhe një vit akademik për studiuar në universitete të tjera dhe ata kur vinë na krahasojnë neve me kolegët tan atje. Dhe kjo natyrisht është një lloj ballafaqimi në fushën e konkurrencës jo brenda vendit, po jashtë vendit. Selamit Xhepa, së bashku me Ledina Mandiajn, ju Ledina nuk e di, ju s'se keni dhe kohë që jeni te UET apo jo? Duke tani keni. Unë në fakt jam bashkuar në nëntor, jam larguar në Shkurt për një periudhë 6 muajore në Max Planck dhe jam rikthyer. Jeni rikthyer prapë. Ndërkohë që Selami ju s'se un kam vitin e tretë. Vitin e tretë. Ndërkohë që Arbi bëm 8 vjet. Para se ti përsëri të fundit rrohë që më erdhën në studio që folën pak për të ardhmën për perspektivën e arsimit në Shqipëri dhe për UET-n sigurisht. Jam kurios ta di si po shkon tani, je kam petu dhe një muaj më duket që para se të filloj shkolla, po jo? Jemi në raundin e... E thamë atë, po, në raundin e dytë, dhe ka dhe një raundin e tretë që bëhet në raundin e tretë, fillim tetor. Kuptuar nga nesër maturantët që kanë aplikuar në këtë raund, do të vinë të bëjnë zgjedhjen pranë universitetit. Nëse, dakord, po, ajo që më intereson mua është kjo, hapja që se fola radhën e kaluar me Çilin dhe me Civisin, me Belina Budinin dhe me... dhe me profesor Kalon, po, i Sufin. Kjo hapja licenca, së tuash marrë licencave për 25 ditë të tjera, së tuash, e ka gëzuar universitetin apo është e njëjta gjë? Patjetër, ne e ka gëzuar. Nëse të krahasojmë me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, ne jemi 2.2 herë më tepër. Prandaj pra jam kurioz tani. Patjetër, janë 2.2 herë më tepër persona maturantë që kanë e kanë klikuar apo kanë zgjedhur universitetin. Pra thua zgjerimi i degëve, se do thuash është bërë më atraktiv për publikun. Universiteti polivalent bën që çdo maturant të zgjej pranë Universitetit Evropian të Tiranës degën që ai do apo profilin që ai do. Kështu që le të themi është një ing ku çdo person mund të hyjë në universitet. Bukur shumë. Me qëra fjala, siç e thash dhe Çili të randë kaluar dhe zotrive që kisha në studio, në një moment të tillë, në fakt kur bën një zgjedhje, jo vetëm me fëmia, por edhe prindi kur e mendon sepse prindi në përgjithësi paguan lekët apo jo në këtë moshë. Ai e ka kuletën. Normalisht bën një mund të jetë dilemë, por pastaj thotë një sekond, ta çoj fëmijën student në një universitet shumë të fokusuar, shumë serializuar, do marr një diplomë për këtë gjë, pra një universitet të vogël apo ta çoj në universitet të madh ku se thua merr diplomë që peshon më shumë. Kjo është zgjedhja që bëhet. Unë sot s'kam të them se ku do të çojë, nuk është detyra ime kjo gjë. Po të paktën nga bizeta që bëm, një lloj përgjigje e kemi apo jo? Një nga mangësitë ndoshta klasi ekonomist tani, po një nga mangësitë e sistemeve të sotëm është që kanë shkuar në profile tepër ngushta. Dhe një profesor shumë i madh thotë që rreziqet e shoqërisë janë nga që njerëzit po profilizohen kaq thellë sa që në përgjithësi humbasin ato skille që janë të nevojshme, aftësi, kompetenca që janë të nevojshme për një jetë kaq komplekse dhe diverse. Dhe e dyta që gjykoj unë është që është ndryshe të shkosh në një ambient ku gjen që nga filozofi, matematikani, ekonomisti etj. Dhe ndryshe në një ambient ku gjen vetëm një profil të caktuar. Kjo që jep një diversitet dhe një larmi edhe në kuptimin e arritjes të veçpresë individit, studentit, por natyrisht edhe për ne pedagogët është një gjë shumë interesante. Mua personalisht Ledina e vetmja, do të thënë një nga gjërat që më pëlqeu shumë kur mora vesh që UET-ja pati zgjerim në këto në degë të reja, ishte infermeria, nuk e di sepse pata një emocion të veçantë. Mos e ke për Gjermaninë, do ti vozë me Gjermaninë. Pikërisht, u gëzova shumë se gjermanët e shkret vuajnë dhe kanë dy miq të mi që jetojnë në Gjermani, Artur Pastali dhe Xhepi, apo jo. Gjermania ka nevojë për infermiera, apo jo Xhepi, Artur, jeni dëgjuar. Fizioterapia që janë bashkë. Edhe fizioterapia, sigurisht. Po infermier. Ne duam të përgatisim për tregun shqiptar, sepse në fakt është krijuar një problem. Se Selami, ti lutem përgatitini për Gjermani. Shiko, edhe për Gjermani shkojnë vetë ata, po ne duam në radhë parë të kontribuojmë për ndihmuar tregun tonë brendshëm. Unë po dëgjoj që është krijuar një katastrofë, është krijuar një katastrofë për sistemin tonë shëndetësor. Është fatkeqësi.
E po mua vjen më shumë keq për gjermanët, shkë se ata, jepa ata janë më sinqert, puroj më shumë ndaj këtij, pra thua se meriton të keni një infermiere më afër. Detyra jonë është që t'i japim një profesion me standarde që ai të jetë i përgatitur kudo që shkojë të punojë, qoftë me kërkesa e tregut evropian apo shqiptar. Unë sot po isha pavarësisht nga dia jonë nacionaliste. Unë po të isha sot 18 vjeç, unë do zgjidha të bëhesha infermiere, pyeto. Punë e siguruar. Në Shqipëri, rrogë shumë të madhe në Gjermani. Rrogë mirë, po. Prandaj jashtë masë zoja zotrinj, tre personazhe që merren në studio nga bota akademike, Arbia Galliun, administrator Universitetit Evropian Tiranës prej 1 janar viti 2018. 2018, Selami Xhepa, dekan prej 3 vitesh i ekonomikut në UET dhe Ledina Mandia, juriste e njohur dhe dekane e juridikut, shefe departamenti nga nëntori 2017. Në UET. Faleminderit që merret në studio. Faleminderit. I përsëri muzikën tuaj tradicionale.